kanë rrëth tyre ndë një mister të malë si pas sepse shumica e trupave të të vrarve në këto masakra ende nuk janë identifikuar krejtësisht për shkak se shteti sërb disa her ka kryer në dërhyrje për të fshehur gjurmet. Sonte në, në pjesën e partë të emisionit u dhe ve që transmitohet me njëherë pas edicionit qëndror të lajmeve, do të shohim se si ishte urdruar që të fshiheshin dosjet sekrete të ushtrisë Jugoslave që kishin të bënin me krimet e luft. Ndërsa në pjesën e dytë të emisionit udheve, do të ndishtë një intervisten me doktorin Kosovar Salih Krasnici, i cili është autor i një libri që fletë për krimet që kanë dodhur ndaj pacientëve shqiptar që janë trajtuar në QKUK gjatë periudhës 98-99. Masakrat e shtetit sërbë ndaj shqiptarëve janë kryrë si pas planeve të luftës dhe janë realizuar nga aktarët e shtabeve në por me menagjimin e varezave masive është përkujdesër kryesesh ushtria Jugoslave. Kjo gjë dokumentuat edhe në dokumentet sekrete të kësaj ushtrie të cilat i ka siguruar redaksia e udhëve. Kjo ushtri në radhët e saj ka pasur edhe një siti të veçant, i ashtu quajturi një siti abho, asanacja bojnishta ose në shqep pastrimi i fushbetejave, i cili është përkujdesur për pastrimin e terenit nga gjurëmët e krimit. Një dokument që më bon datën 15 maj 1999 të regon se me urdhër të shefit të shtabit të përgjithshëm të ushtris Jugoslave, urdhërohej një sidi abho të kryen të pastrimin e fushbetejave në krejt teritorin e Republikës o Kosovës. Të bëtë për zjedja pasaj shdukja dokumenteve originale dhe të arkivave të ushtris Jugoslave të komandës e korpusit të Prishtinës dhe komandës armatës e tre të vitit 1998 dhe 1999 dhe në vend të tyre të vendosin kopjet të besuashme dhe të dukshme. Ashtu si që është edhe në urdhëri edhe ishte ekzekutuar. Dosjet originale që kishin të bëni kërësisht me masakrat kundër Shqiptarëve mungoj në arkivin e ushtris Jugoslave dhe kopjet e të njëjtave me gjas ose janë asgjesuar ose ruhen diku.